Çdo profesion shëndetësor, mjekësor, fillon nga baza, nga dhënia e ndihmës parë në programin e kursit dhe të shkollës që Federata ka krijuar. Është një bashkëpunim midis nesh dhe Federatës, për të cilën zhvillohet një kurs dyditor fullimershëm për sa i përket ndihmës parë, bërjes masazhit kardiak, ventilimit dhe defibrilimit. Është e rëndësishme veçantë fakti që personat, ekipi, kushdo që ndodhet dhe asiston ndeshjen, duhet jetë në gjendje që t'japë ndihmën e parë, të mbajë në jetë një person deri sa të vi shërbimi i urgjencës. Për këtë qëllim, këto 2 ditë po bëhet ky lloj trajnimi, ku po shpjegojnë të gjithë llojet e ndihmës parë se si mund të jepen, që nga traumat, që nga helmimet, që nga qakderdhjet dhe deri tek arresti kardiak. Rasti i fundit në kujtohet Erikseni në Europianin e kaluar, që nuk pati asnjë ndihmë më tej se sa 2 duar dhe 1 defibrilator, të cilët e kthyen në jetë dhe sot ai vazhdon jetën profesionale si mund thua përsëri. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm sepse në vendngjarje shpëtohet jeta, nuk merret transportohet dhe shkojnë në spital sepse siç na mëson mjekësia, qelizat cerebrale ka një jetëgjatësi 4 deri në 6 minuta, nga 6 deri në 10 minuta fillon të dëmtohet dhe mbas 10 minutash ne mund ta kthejmë një person në jetë, por nuk do të zgjohet ndonjëherë. Ky është qëllimi dhe fluksi sot i këtij kursi dyditor për të gjithë studentët të jenë në gjendje që të bëjnë këto veprime, të mbajnë në jetë një person me 2 duar dhe me 1 defibrilator.